Ti vetë kur ke parë që të vihet dorë te kjo rrugë? Ke parë ndonjëherë të vijë një fadrom, një skrep? Po, shiko. Sjell çakull jo, minimalisht. Jo, një sekond. Ka kanë ardhur një një dy një dy tri radhë. Aha. Kanë grrye dhe e jo çakull. Aha. E kanë lshu n'rrugë. Një lëvizje që është bo, a bo edhe ma keq sa kon. Pra marrin dhe këtu edhe po, hedhin po, rrugë. Po, e qesin qaty. Ajo është, domon, që ashtu edhe jep qysh jep. Pra prishin edhe tabanin po, e vjetër. Edhe tabanin. Kaldrëmin. Edhe tabanin, edhe trajlat me kaj 3-4 ton. Vazhdojnë trajlat? Vazhdojnë. Që të kohë, jo, po kanë vazhdu ata, kanë bon qështu në qëtë, në qëtë gradë, qështu, kanë mm, disa, që se të ke kemë inxhinierë, domon, që aspirojnë, sa, sa firma aspirojnë këtu, në Qafë Prush, e dejnë kam atje, e pak për të kamit, që ku kemë pra aty. Po më ata ta zhvillojnë, po të bëjnë dhe rrugën, se tani po, zhvillimi... është absolut, absolut nuk e ka kërku kush që i thonë o ti zotri, ti që e ke transporto këtë këmbë, këtu. A thua mos ke ndonjë detyrim me mshel një gropë? A është renta minerare, atë e merr pra, shteti, po shteti s'e pra. kthen mbrapsht. E, po tash, se qysh janë shku ato punë. Me ato hesapet, i din ata, e na jem qëtë.